Një stuhi e fuqishme gjatë dimrit të ashpër të vitit 98 u shembi shtëpinë dhe prej asaj kohe familja Picaku në Mirëditë është pa një streh. Katër pjesëtarët e familjes nga Përlati gjatë gjithë këtyre viteve kanë jetuar në ambiente me qirasa në një vend në tjetrin, ndërsa asnjë nga instancat shtetërore në Rrëshen nuk ju erdhi në ndihmë. Ndërkohë mungesa së një strehe për të futur kokën i shtohet edhe sëmundja e rrallë në Kocka që ka prekur dy vajzat e mitura, ndërsa të njëjtin fat ka edhe krye familjari, i cili nuk është i aftë që të kryejë asnjë lloj pune. Bardhokja e zonjës shtëpisë rrëfen se jeta e tyre është një kalvar vuajtjesh dhe mundimesh, teksa shton se pensioni prej 2400 lekësh i dy vajzave të saj është e vetmja e ardhur për familjen me katër anëtar. Te krat 8 vjetë u bënë që vajza vogël që nuk lëviz fare. Hallet problemet që era me vajzën tjetër prej 3 vitësh. Ai që s'ka lindur, ka lindur me atë lloj problemi, po prej 3 vitësh në spitalet me Patricë atë lëviz e ti shërbesi këtë voglës. Pri një viti, bëhet fjalë që edhe ki ka metë për spitalit, bëhet operacione me shumë probleme. Nga ana tjetër, krye familjari Agim Picaku thot se ka kërkuar ndihmë që t'i gjendet një strehë të gjithë institucionet për gjatë këtyre viteve, por askush nuk i ka dhënë zgjidhje. Si pas ti, me të ardhura që ai ka, është e pamundur që të jetohet, pasi shumicën e kohës ai dhe vajzat e ti e kalojnë për spitale. Unë kërkoj të pak të strehim. Se harmja nuk ka dhe kush për të harmja. Vëtëm strehimin, që të fos fmijet marena, që nuk kom mundësi. Unë jam i pa mundë që me përbalu. Son jam vetë, jam sot për nesër. Nuk kom mundësi. Jam shumë, jam për vetë, jam i pa ashtu. Me më ka thënë doktorit, dhe t'jesh më pranit spitalit, më pranit doktorit. Unë nuk jam i mundë. Unë asë nuk bëndëj, unë son baje pesha të rane, asë një loj pesha. Unë vajzën, son e marë prej këto me vënë krevat vajzën teme. Aktualisht katër anëtarët e familjes Picaku jetojnë në një dhomë 8 metra katror, të cilën e kanë marrë me qira tek ish pallati i oficerëve në qytetin e Rrëshenit, por sipas tyre kjo është vetëm një zgjidhje emergjente, pasi e kanë të pamundur që të jetojnë në këto kushte.